Zonja dhe zotri, ai erdi si një fenomen i ri në botën e muzikës. Dhe ka krijuar tamam identitet. Veç valoj, nëmi ka shtënë, unë e qitash, se në fillim ishke isha mropa, së të qa që pideshen. U, që? Edhe? Kush? Ka? Ja mirë, nuk ju kanë desh, dhe më dhe mirë. A, mirë. Hej, hej, a, përsa për fizulojnë e ki fjallin a? Sa, sa prije, bre? O, valoj, edhe unë i risa për mas gjithë me rrëpë, përsa se ti deshin tja regjin, ja, vi. Aj, nënës Kosovi ka plu shumë këngë hite. Aj është... Zonja Zotri Bleo! Pasyres veç ëndroj, mëse nuk është njësoj. Më mungon prania jote, dua qo por s'te shodot, s'dua qo jem dalilot. Po e cin zjarin e kësaj bote, ti shë dje por sot nuk je, vendin tim ti kënde ke. Më thua që ti tem se të shta shumë, të vala dashur i pa fund, me syte hua. Ti me dhe forcën me më thuaj, se për ty jëm një i huaj sot, dhe pse ishe, sot s'jema jojo, do të thesh e penduar, se më ty e lënduar, po, do të më kërkosh, që të të fali. Faleminderit shumë. Zuar se si duar këtë sjell, juve shëndet. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ta lesi pruni që ato kafe qaj djali, bre? A lipe kafe a qaj? Për qaj, veç di shka me prua për shumë. Qeta është i bjen, veç më shogut, me rëvetin, me të mirë ka dole, se qeta është na bjen qajnë, kemë u knash. Që shka lu vala i le këtë ditë ti? Vala, që shka me kalu e besali. Unë e këm kalu, që a këm kalu, i maje martu e tash. Ja, për shpa vjeti ashtu për martesh, pa që shka lu e në këtë ditë. A, mirë. Qena, pruni, ja, fëll për qaj, a qaj i mazdere. Qa duhet? Ja, më rekom. A ki temperaturë që të paskale e skryt krejt? A paskara nuk pak për nosh. U së ndëruar. Pa, ngrim, nuk. Jemi këtu në këtë shesh, ka që të glamur, ka që të mirë, i cili do të bëjmë një intervistë, pra, se do të pysim njerëzit se si po e festojnë 8 marsin e 17 shkurtit vitit ri, dhe me një djallë, unë do të pysë dhe do të marë ta intervista, këtu jam në një qajtore, ku dë kanë prani meje, për mënoj para meje, po para meje janë 2 qajagji, 2 pleqë, dhe unë tash do të marrë një intervistë për festën e këtë festë. Qysh po kaloni mirë mbrëma? He?
Mirë në Roma! Po Feres, ko ka dekë Roma? Roma! Jo. Me kënë u dekë, bre, me kënë! Si jo, mi ko ka dekë vetë, garantë! Jo, nuk u dekë Roma, po thëmë mirë në Roma! Po dhe po, më në mërë që dekë Roma, po me kënë! Kur mërë ko ka dekë unë e promë vitë sa e poshë? Po jo, bre, nuk u dekë Roma, nuk u dekë shëjë ka dekë mirë në Roma, po anini jo! Po mërë, mirë në Roma edhe ty! Qu, të me këmë mija? Po dhe? E qka thash ma herët? U dekë Roma! Nuk thash u dekë Roma, po thash mirë në Roma! Shqoni, unë këtu ka morë dhe të marë një intervjistë të pys juve se si e feston një ndri viti 7 po, si e feston një ndrimin e motëmoteve? Pas ka ndru, hajde për hajde, pas ka ndru e sali. Garant e ka ndru me na i golf dësh. Po shmëre ka ndru, sa ka ndru? Ahat e ka ndru, e ka ndru dëshka. Jo, brengam, po tham ndrimin e motëmoteve, si e feston një ndrimin e motëmoteve. Valoj, për shka me për vjetë? Po, për se Roma që ka deke, ta shgohë, fëndu shë ka ndru me t'i shka. Ha, po se për t'pone i mirë. Jo, ndëgjë, vishë pak, vishë. Po du m'ju pytë këtu, a, qysh për kaljani? Valoj, me ka... Po, për t'kallëzaj, djali malë shkelqyshu me dy koqa. E, për t'kallëzaj, t'i? Kej t'kallëzun, për shpaja dhe. Për shazot, për t'kallëzaj, ata t'u këpilat e mi ma nuk më mshojnë. E qika djali t'ata kanë morë me recitue, si kyre shatar bonjaj. Oj, këtëson, farë qika shte mirë, farë qështë mirë. Po jo bre, jo nuk po pesë kështu ku. Po si o redaktor ma jo pe mund këtu po ku më lonë qatë orës ma lonë me shku t'i kënë tjetë. Më dërgja, vetëm një fjallë në duhet për vetëm një vetë, qështë për një vitin e ju më përdo për që e që në jeci. Po, njëja, kështu, po thamë, a qështë po kaloni për vitri? A, po, mëti kina shti e në ardhë. Ka një kini shti mëre? Tërshë i dhe? Tali nuk për nika kë? Shpa nika marrë vapë. Nuk për nika. Po nuk po thamë me shti tërshi, po thamë qysh po kaloni për vitri. Po dhe po i këna shti tërshi, t'jen ardhë. A jen ardhë? Po. A jen ardhë t'mira bile? Valo jen ardhë, kishin pa hjek këgja shumë se me kerë jen ardhë në mërdojt 6 orë kam pritë. A ka të vit ishin pashorë me aeroplanë, po thamë dikun ka pas turbulenca. Po me ardhë jen knaqë. Mirë në ardhë të kërë. Ndëgjë, a gjuni për vitri, a gjuni për vitri petarde? Po, me që nuk që jesë në pital, ka një me lëngë. Uha! Knosh! Shore, lëngë për goje për më shkënë, ani që është dalin petal ka të nëzëta, mja është i dë vjathë. Mërë, petal ka me lëngë, petarde me lëngë me dhe asë? Po, petal ke bile me posë dhe i shpes, mja është u plat. O, të djallë, me të thënë. Ja ta thënë për të rëmë. Knaqët, rëmë. Ja. Qysh, ju hani petarte, a? Po, me përsa ju është hani, a? Ja me këtash e helit, sari të tajre krem jem për që ty. Hajë, me këtash, hajë, po gjo. Ja me këtash din që është përpje që e petalka e këto e që ty. Petalka të nëzëjt, ani të si që është në prush. Për një me hani petarte? Po, a një flu ka një, a hani? Ba, lohi, pina se mas qoj, bashkë kësha sot. Nëzëjt, ka një, bina. Ti ka ka budhë vare, kaj. A, pina ku me të qaj djollë, bre. Ja, bërë leti, ta pjellon me i rrugë nga qenë. Edhe ka një okësha pjolla me që, pa lo është tali për t'kallëzej kur po vinë që është të dërshërdona, nuk pa muna fërt më morë dhe shpeta. Pa t'kallëzej drejt, nuk pa muna fërt më morë dhe shpeta. Pa! Pa, stali bre! O fërë e shau bomër! Apo gjun na të ferre që kja u bo? Apo deli petat që ka bo, me hongër! Valohi e bolna po mdo këtë një. Ado që ja?
sandale, ti ku kalon na tranon. Nare, narqite fare, ti ku valzon te shtachon. Rrugës, un me sandale, un ec me qefe ti zili qar. Un me fustan, krejt vale vale, se jam e mirë dhe jam me papar. Kapa, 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 bota ne pigje lak. Aman, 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 sa zemra pike qak. Kapa, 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 sandale, ti ku kalon na tranon. Nare, narqite fare, ti ku valzon te shtachon. Rrugës, un me sandale, un ec me qefe ti zili qar. Un me fustan, krejt vale vale, se jam e mirë dhe jam me papar. Kapa, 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 bota ne pigje lak. Aman, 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 sa zemra pike qak. Kapa, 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 bota ne pigje lak. Aman, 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 sa zemra pike kapak, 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 kapak. Kapak, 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 bota ne pigje lak. Aman, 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 sa zemra pike qak. Kapa, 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 bota ne pigje lak. Aman, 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 sa zemra pike qak. Ora, bre, koleg. Lje, bre, orën pash, 20. Ta është festojnë ata në përshpia. He? Që 23 vjetë, pa ditë që është. He? Viti ri. He? Pa ditë që është. Pa ditë që është pia, kur? E, ta... Hala. Po, që e që të në emergjensë? Pa, që farë të festojnë të hamamit, me qka përfesojnë, përfesojnë me jetë. Ja, penicilinin, gentamicilinin, lamazdum 10, vëzë më atë fort. E, më së më shëtuj. Po, e një bashkë ju këtë familja, anë, anë, hajtë. Po, qëfar vitrit, hamomit, në mëzgjerë, hajtë. Kush ke kolegë? Vlave. A përfeshtani, përfeshtojmë hamomin. Kolegë, se po më shëtë gjishti, a më nëshmi e qëtë? Falem gjishti. Allo? Kushu? Në fundër kime vetë, kime vetë ashtë. Okay. Allo, urime i motër, urime. Që me kënje me babatimrin, po me kitë kolege që të. Lësha pa këzo, kush për kënën? Kusho? Mahmutja? Po? A për këtë i mbijat? E? Fmija për hojla i se? Qështë që? A kanë qelë palitonkën? U? E kanë qelë, e?
Ai durime, n-am escalpera pe pe festoi, n-am hai. Ca ti pe coleg shui, bobur? Kur e për mene palitan, kër së në të rëva, shui dhe ka... Ai... Mënë mënë bur, hej! Mënë bur! Me zvar burit, hamamit! Ai në mësu, shëri se 3 vjetë, ish pa konë mirë, po në mësu së një orë për atit e dhe në 12, hesën shpitën ditën. Ba, në lajtë nasë, në shumë knasë. Po, kisha qef doktor? Doktor! Hajde tash, hinë aty të bë salata. Ngërk. Edhe me torë, naj pacient i rria, naj femën, naj dikush për që o të vjen i plok. Mi janë dhjullë i thotin në hunë. Hajde bre, hajde bre, një më të zëpërrije që të, hajde, kolik. Qam që të kolik? Penicilin. Të nësëm që të ju gicilin? Pa, penicilin është ma i bukët, pa, gicilin marë. Ani mirë, grajë, kolik. Hajde. Hajde, me gzime. Son të kena dorsëm, të gjithë po valzojme. Son të kena dorsëm, të gjithë po valzojme. Djalin më të bukur, son të e mërtojme. Son të më të bukur, son të e mërtojme. Hajde more shok, shëk me i të draki. Ja zoni pak merë kështë. A, për tërë. Urime, urime. Një loj vitiri. Kore, kulash dhe cikore? E ka dal dalë, kore. Po dal për dhe i zitim. Mos ka bë, më ma prish, let vje, kush let vjen. A mure vesh, qashtu? Hajde, qao. Hajde. Son të kena vitri, nesra kana gjeqe. Son të kena vitri, nesra kana gjeqe. Zitë sotëllë për më duke. O, Dora, o, i nane. Kush o nane, kua nana? O, shpelipi nanen për Dora për më dhemë. Që Dora për dhemë, qa bon, qa bon? O, Dora për doktor kërë. Hajde, ullu, së ullu. O, kam ullu, me që shpa muj marova. O, ha, që për doktor. Qa ki bo Dores? O, e kumë vrohë, bre doktor. Me petarte, a? Qysh bërë me petarte, burri plaka, je normal, me i bërë mashin të e qilë të pëllitonken. Qysh peshoni që ton e ke vrohë me petarte. Qysh bërë me petarte, e, djalesha që a i të thonë qysh burri plaka, nuk jam unë e fmi me gju petarte. Plak i thëjnë është si fmija. E, në këtë rast nuk jam si fmija, s'kum gju petarte, po me i bërë mashin për të e qilë një farë në pëllitonken për vitri. Qka? Në pëllitonk. Sa ki marë, doktor? Pa mas më përmen në pëllitongën! O, doktor, me bërë mashin! Ma, doktor, me të më bjek! O, që ma dore! Mama, doktor, ka dal! Qëre, du të me takip, veç me ditë, sigur, që e ke vro me petarte, kur së takimi? Pa, qëfar petarte, doktor, me bërë mashin e ku vro, qëshon e petarte, a jenë veti ti! Qëre, Nalu? Doktor, prap ma kip? Qitash ta kipi, prit pa, visht? A më dhem? Po në dhim gollë e mollë, se në të kumështime zërt me bro! Po me bërë mashin për doktor kjejnë do tonë dhe! Në më të bajgore! O, kute me, doktor, se që kuja qëlloj bashkë për vitri, të kshalon për të të masë, kështë thonë njeri! Që të të shmën të mëndë mëndë nëjtë? Hajde, a ki mo tensionin a jerë? Vada, jo është kemë koj vogel. A ki bo analizat? Po. Re merë frim thellë. Zdi nat. Merë frim pa hamë në njëllet. Merë frim thellë. Edhe ma thellë. Ma thellë. Ma thellë. Po shpa moja, doktor. Pa mytesh. Hajde. O ty, a zemrën këne e kia? Më shme gjithë, doktor. Më shme gjithë? Po. Që këne, që këne është. Hajde. A pa munesh? Gërë për doktor që dorë, apo më dhe më leti zemrën? Le, vesh më më bërë. Ja, dhe qëri. Le, vishti gja. Fustanin që ta solam brëme. A se vesh moj për hatrin tima, fustanin që ta solam brama. A se vesh moj për hatrin tima, aman a se vesh moj për hatrin tim, se jam rritur o jetim. Aman a se vesh moj për hatrin tim, se jam rritur o jeti. Oj raki, oj raki, mrokjo dora mu ka pi. Oj raki, raki. Ak,
dora! Skena 2, këtë unën, Sofia në kom! Dora në dorë! Sali? Prej 2 ditë se a keni me gju petarë të zotit rohë! Qysh bërë petarë të me bërë mashen e kur vërë? Me bërë mashen! Këtë me shenë glasë, me bërë mashen! Me bërë mashen! Zotit rohë! Doktore, me petarte, burri pash, pasha shpirtin isha sojnë e boni pje nonën! Pasha parteni që shkoj, i bje kështu nuk që nuk e bëj, e rajshëm bje natën e 23, me petarte pëj të vetit. Po shfar petarte i shofi me përmashin, a merë veshti? Përmashin? Përmashin? Ka këtë juni? Pu, mi e ta ka bo. Mështiri ta ka shofi? Mi ta boni, kap me ta ke po? Po ishë bon pi, doktore. Ja me t'pi ha momen. Doktore? Doktor, unë ja kepi. Po kepi ja. Edhe ato papi e hesh kismet. Po ma i shafi i brek. Mashin e për mashin për shafi, s'kom që petarte. Po i shafi. Për mashin? Apo a... Pi e le flisht. Ha. Ja. A mund me shni ata shni? A ta shni, one? Shti ma. O, një në rapën, në rapën, në Ej, Sofi, a pan që t'kong ma shpejt vë kënua se pëmplam! E preke! Preke! A dalë për më të bu! Digan! Mire ko! A kështë dektera kona i qysh? U! 50 garancien i ki! Për dhe uaj! Për kur ta ka ket, zigzag! Njik, njok, njik, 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 njok! E da, këm boj fali ula! Pa, pa! Rejt! Ja! Pa të mbira! Renci një herë! Ja, betardi e qenë të këmë gjumë betardi në një mili. Sa o bomaj, sa o ti? Ku, ku? Ha? Ora 12! Hajde, shuaj, i shala duhet ma mirë me kështë ime. Bravo, atë zonin. Zuar! Zuar!